kthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, sepse do të kemi mundësi të ndryshojmë komplet atmosferën, do të flasim për aktin, për filmin, dhe do të flasim për një film me trash të shkurtër, ka një quhet, kemi producentin e filmit, zotin Albert Maltese. Përshëndetje, mirë se erdhe, zotin. Përshëndetje, mirë se erdhe. Është kënaqësi, në fakt, është bukur të flasësh për filmin dhe për prodhime, të cilat, le të themi, në qoftë se i referohemi kërkesave të kohës, janë ashtu siç do donte çdo producent perëndimor amerikan apo i çdo shteti që prodhon filma. Është një film me metrazh të shkurtër dhe është një film i një karakteri krejt të veçantë, i animuar, por unë fakt isha kurioze të dija teknikën me të cilën është realizuar ky film. Ky është një film me një teknikë të përzierë, si quhet. Pra ka një karton të lirë që është personazhi. Po. Dekori edhe hija e ti janë përërërë, të cilët animohen herë pas herë, dhe janë të njërë, janë, hija e personajit është rëra. Dekori gjatë gjithë kohës rrinë në dispozicion të tyre, dhe levizin njëri pas tjetrit, do në bëhet frame pas frame. Po, ne këtu shohim dhe plane gjatë momenteve të punës, të realizimit. Aty shohim regjizorin, Shaqir Veseli, i cili është një miku im i vjetër, që punojmë gjithë kohës bashkë, kemi punu bashkë, dhe aty kemi në studion, e bërë dhe nga shpia filmike Pika Pro, e cilë ka dhe produksionin e filmit. Dhe kjo është një film i cili ka zgjatë vetëm gjërimin edhe tavolin e regjizorit rrinë gati 6 muaj. 6 muaj, e? Çdo ditë lëviz nga me milimetra. 6 muaj për nëzirë një produkt 7 minuta. Për nëzirë një produkt 7 minuta, 8 minuta. Jo, në fakt është mirë të sqarojmë këtë gjëra, sepse kur përmendim kohën, pak minuta, njerëzit ndoshta mendojnë, thonë, kaq shumë punë për një film. Por, unë e di që ju po të bësh krahasimin me ato fijet e flokut, e keni punuar fije për fije, frame për frame, apo jo? Pa, kjo është... Ja, kjo është produkti filmit, po e shojmë një moment, le themi trailer të filmit Kaini, po? Pa, ja, këtu shofim për dekori është i rërës, dhe kjo është kartoni lirë që personajë lëviz, dhe hija që i presupozohet tjetë Abeli, nga zgjedhja autorit. Dhe kjo është një konflikt i vjetër që njivet si histori dhe. Kjo ka një mardhënë me gjithë të dyve, qëfa do ndodhi me gjithë të dyve, kush do fitori. Është historia që njivet nga gjithë që në fund Kaini vret Abelin. Por këtu shkon vrasje mas vrasje, do në ka gjithë se cili me në një ndëshkim. Kemi edhe objekte reale në film. Është një film si donator është qendra kontare e filmit, edhe Pika Pro, si që qivet aty, është producenti. Po, është, ju e thatë, sigurisht që 6 muaj për nëzirë një film për 7 muaj... 6 muaj vetëm gjërime, se ka faza pregatitore, që i bëhet personajët, gjitha... Ka që vështirë është kjo loj zhanri... Shumë i vështirë. Kjo është ndër më të vështirë, ne dikur... Për herë të parë vjen në Shqipëri, apo ka patur dhe eksperiencë? Ja, ne kemi, para 2 vjetës është festu 35 vjetori i filmit. Kjo gjini ka qenë shumë e sukseshme në... Po, historikisht. Ne kemi arritë të shkojmë në festivale, dhe unë me filmat e mi kam shku në festivalet më të mire që janë Oscarit e filmit animor, Ansia në Fransë, si shumë edhe kolekte mi e tjerë. Janë bëgë gja filmet, dhe këto janë teknika që janë përdorë dhe më për para. Por kjo është mendu një produksion në këtë kohë, ka ra gogja niveli i atyre që kemi pasë në më përparë. Dhe ne me morëm me shumë seriozitete. Dojmë një, edhe unë duke qenë se Pika Pro ka si produksionën e parë, është produksionën e parë si studio, dhe me ndohet si shpi filmike, sa është edhe shpi filmike, me ndohet të bëj edhe eksperiment, edhe të bëj testoj, ne kena pasë dhe më përpara produksionën, se këshu ka është. Pra bërë një shpi filmike, shpia filmike konkuron në qendrën e filmit, merë një budget nga qendrën e filmit. Dhe ju keni arritur të merë një pra një budget nga qendrën e kontare. Po, naturisht. Po ka, zdo vit prodhohen filma, naturisht. Si keni arritur që të arrisni këtë standart, sepse këtu bëtë fjalla për standartin që ti është i konkurueshëm në treg, dhe që këtë film më pas të ketë të ardhme,
besoj që është standardi ai që e bën diferencën apo jo. Është mendoj që është serioziteti i gjithë palëve. I pari domthon seriozisht e ka marr regjizori Shaqi Veseli, që e merr punon mundohet të jetë edhe mundje keq që sa rritëm do të ishim gjithë kusht. Po. Do të kemi mundësi të tjetër. I dyti, pastaj që ka punuar goxha shumë është muzika që është një element shumë i rëndësishëm i filmit, që është Fatos Qerimi. Aty është i falenderoj, po. Ka bërë goxha filma edhe nga filmat e mi, ai ka bërë pothuajse muzikat e filmit, është shumë profesionist në këtë. Edhe në këtë zhanër. Po ky film nuk mund të bëhet me metrazh pak më të gjatë, pra jo le të themi 15 apo është e keni menduar të tillë 15 minutësh? Jo, filmat shkojnë jo, filmat është ky që menduar për të bërë pak më i gjatë. Po. Por natyrisht duke qenë se është teknika shumë e vështirë. Dhe natyrisht edhe buxhetet nuk ose janë buxhete shumë. Po. Që ta arrish që ti mbash, që ti jo, ai sa kanë mundësi, ai sa po merren asaj politikës pozitive që bën qendra. Po. Për të shpërndarë gjithë nga pak që të paktën të jenë gjithë aktorë brenda për brenda punojnë diçka, të hedhin diçka, se nga këto shumë do dali diçka. Ne kemi më shumë seriozisht, çdo element ka qenë ka pas shkallët e veta seriozisht. Pra gjithë procedurat e filmit. Kjo është një film si animuar, si dokumentar, si me metrazh gjatë, me të shkurtër, një procedurë. Një procedurë kanë, domethënë. Postproduksioni ka qenë jashtëzakonisht shumë i gjatë. Është punë një vit, kështu ka qenë gjithmonë. Uh-huh. Edhe dikur në kohën e kinostudios ishin ka qenë një vit film. Po. Pra brenda një viti prodhohej një film. E kuptoj. Unë fakt do doja ta, me që se ju u futët pak më thellë në zhanën e filmit, ne shpesh herë kemi kënaqësinë që të ftojmë aktor apo le të themi regjizor nga teatri dhe duket sikur teatri është më aktiv në këto vite të fundit. Filmi ka ngecur pak, pse sipas jush? Keni një analizë, është çështje fondesh, është çështje dëshire apo si e gjykoni? Si do ta? Unë them që është komplekse, po e para varet nga ai që e merr seriozisht vet. Unë them që fillim do ta shofka vetja. Ti nëse s'flet, është ajo që nëse fëmia i vogël nuk qan, nëna s'ka si t'i japi. Po, me pirë, po. Kështu që ti gopon. Se që do, e pa ky s'ka problem. Dhe ata bën zhurmë dhe bën shumë mirë që bën zhurmën e vet. Do të bëjë edhe marketingin. Marketingu është shumë i rëndësishëm sepse kjo është pjesa pastaj që futet të qenur producent nuk është thjesht që ta realizosh. Mm-hmm. Ku do shkoj, pra ku do iki. Po, qartë. Dhe unë po mundohem duke qenë se njoh shumë mirë televizionin, kam gati 20 vjet eksperiencë nëpër televizionet të ndryshme. E di ç'është marketingu, kam vetë agjencinë për marketing e gjëra që punojnë për këtë dhe e kuptoj shumë mirë që kjo pjesa mrapa e marketingut është shumë e rëndësishme se sa kjo. Prandaj edhe duhet të falenderoj edhe juve që jo, pa dyshim, çdo gjë që ka lidhje me artin është e lirë. Mase kemi folur ne i çik që do na ka dëgju dikush që hajde sikose, oh, çe kanë edhe këta, do. Ekzistojnë edhe këta. Kjo është mendoj, nuk është se kanë janë thjesht më zot se bën zhurmë dhe kanë kuptuar bë mod. Mhm. Teatrit zakonisht. Ka arritur që të rikthehet vëmendja edhe në këtë zhanër i cili është shumë specifik për hir të së vërtetës. Ky është specifik sepse këto janë filma autor. Pra ka filma për fëmijë dhe filma autor. Autori gjithmonë ka një filozofi të vetën dhe e gjen një mjet për cilën vërtet çu më tutje. Po unë mendoj domun që kjo duhet të jetë më përbashkët, domun, më shumë. Teatri për shembull ka shumë aktor. Mm-hmm. Aktorët duke qenë nëpër filma, nëpër gjëra janë të njohur edhe mediatikisht. Po. Media është ajo që e bën ose diku e kanë pa. I promovon. Domun më kujtohet një shprehje e një aktore, një miku ton, që më thonë dhe që 2 muaj në qofë se ti nuk del në televizor, të thonë, ora ku e kena pakte. Në e qatë. Keni menduar një rrugëtim për filmin tuaj? Se tash më premiera është shfaqur? Po, premiera ishte të shtunën. Si u prit? Është prit shumë mirë, domthonë, po natyrisht masa mund të ishte pak më e madhe, po mund të kemi mundësi të tjera sepse zakonisht bëhet një premierë për të qenë rregull edhe me se duhet bëhet një premierë sa më herët. Po, patjetër. Po do them, duhet të jetë kjo që kemi këtë traditën e dikurshme që para një filmi të gjatë, është një film i shkurtër. Një film i shkurtër, po. Një film i shkurtër dhe do ka rrugtimet janë festivale. Po. Ndërkombëtare. Keni ndërmend do ta çoni? Patjetër. Në cilat festivale aty ku ju thatë në Francë? Deri atje. Po mendoj që edhe, doon, kjo është rrugë përbashkët edhe me qendrën. Qendra të jep një licencë që thotë filmi është okay për të hik, për të lëviz, për të fillu rrugëtimin e vet.
Dhe pasaj ne do shkruajmë me të gjithë. Ç'keni dashur të përcjellni me këtë 7 minutësh? Pra, kush është mesazhi juaj? Cili mesazhi i filmit? Përveç historisë që ne e njohim tashmë. Natyrisht kjo është një filozofi e autorit, e shaqirit, regjisorit, i cili don me atë do të shpalosi këtë luftën midis uni e si personazhit, ka marrë një merr një sebeb i cili është historia e Kainit që njihet dhe duke qenë se njihet ajo ha probleme, nëse ti e trajton ndryshe, sepse edhe sot. Po. Kjo si histori merret dhe futet në filozofi. Dhe e kanë bërë filozofi, a duhet ta vriste apo s'duhet ta vriste? Po Kaini vetë më mrapa a po kjo duhet ta vriste dikush apo s'duhet ta vriste? Apo duhet ta lënde të vunte apo nuk do të. Pra janë këto lloj dilemash të cilat është një luftë. Po. Po ta shohësh filmin për shemb dhe kupton filozofinë edhe atij, domethënë është i qartë në ato elementet e veta dramaturgjike që e bën edhe filmin që tjetë. Mund të pyesë për diçka, sa herë që flasim për filma të animuar, gjithmonë pyet ideja sikur ata janë vetëm për fëmijë. Ta zgjerojnë pak të argumente. Jo, nuk janë vetëm thjesht për fëmijë. Ka për shemb në historinë e 37 vjeçare që i bie teatra animacionit, ka filma për fëmijë që janë me kukla, me kshu, me vizatime, me gjëra, por e përgjithshmja ka qenë filozofike. Pa. Dhe më janë filma autorë. Një film të tjilë mund të realizosh pas një loj problemi edhe me aktorë real. Filma që kemi... Ta zhvillosh temën, po mrenda për mrenda në sajtë. Në sajtë gjerë. Pra, kjo nuk është se ka një problem teknik. Ti gjen një mjetë, ti këtë histori mund ta shush letërsi, këtë mund ta bësh në pikturë, në muzikë, në gjitha, në film animuar, në dokumentar dhe mesazhi është gjithë përfshirës, le të themi. Gjithë përfshirës, sepse ka filozofinë e autorit. Atë çka thot ai me çdo autor e thot me mjetet e veta, me mjetet e veta artistike. Shaqirin në këtë rast e thot me anën e atë që dita bëjmë më mirë me filmin. Publiku kryeqytetas ku mund ta shohë filmin? Ne shpejtë do të po mendojmë që tjetë një filmin më të afërt me metrazh të gjatë ose të mesëm, si shquhet, edhe ta shohim bashkë me atë. Patjetër, që publiku të ketë mundësi që mos mbetet vetëm tek. Kjo është pastaj historia që zhdihet, është kinemaja. Po, patjetër. Që ecën pastaj janë festivalet, janë edhe televizionet, të cilat marrin, ne ka disa televizione këtu që marrin. Sa të ndjesh në janë institucionës qëtërore kundrejt filmit në përgjësi, por dhe këti zhanëri në mënyrë të veçantë? Ju keni gjithur një dërë të hapër, më thatë, në qendrë komtare e kinematografike. Qendrë komtare e ka për detyrë. Qendrë të në zoti Butka. Po, zoti. Butka po bën një punë gëgja shu të pakën gjithë përfshirëse, dhe e ka një fond të përcaktume për animacionin. Dhe brenda këtij fondi mundohet domthon të shpëndaj 1 2 3 4 filma në vit sa mund të jenë. Siç janë për çdo zhanër, dokumentarin, filmin e shkurtër, independentin. Duke uruar shumë suksese me këtë film, projekti i ardhshëm apo është shpejt për të folur, do shijoni një herë këtë sukses. Jo, kjo ka gjëra sirtar, ke gjëra sirtar. Po, patjetër. Mendoj që do jetë prapë një animuar me metrazh shkurtër apo ke diçka më të madhe? Si shtëpi filmike un kam projekte edhe personale të mia, por natyrisht edhe projekte të tjera që duhet të zhvilloj jo vetëm në filmin animuar, po mendoj domthonjë që do filloj me metrazhin e shkurtër dhe pastaj perspektiva është një gjatë që të drejtën do të ndroj shumë. Po bashkëpunime, natyrisht, bashkëpunime. Qoftë edhe me shoqirin projekte të ardhshëm ose ju jeni dhe vetë regjisor dhe besoj këtë, duke qenë brënda profilit, brënda fushës, i kuptoni më mirë të gjitha hilet, ajo qëfar duhet, qëfar duhet. Ne jemi bë producent nga halli, në thonjë za pëthejmi, sepse nuk... Jemi një susi regjisor. Po, natyrisht. Po pëse nga halli, nuk është më... Në thonjë za pëthejmë dhe nga halli, se kuptimi nga halli është, e ti e njehë më mirë, nuk e afrohë dikush filmit, të bësh producentin e filmit, duhet të njofësh, si shdo punë që duhet të marësh. Ditë bësh biznes, atë e gjë që ditë bësh më mirë. E qartë. Zoti Maltese, ishe kënaqësi dhe sa herë që keni diçka, po jo vetëm kur keni filmat të kësaj natyre, por edhe për të folur për artin, për filmin, jeni i mirëpritur këtu studio. Jo, ju falenderoj shumë. Faleminderit dhe shpresojmë të shkojmë bashkë rrugtim jo vetëm me këtë film, por edhe me produksionet e tjera. Okej, unë ndoshta edhe përfundimisht falenderoj edhe një herë bashkëpunëtorët, domthonë Shaqirin, Fatosin, Arlindin, edhe operatorin, edhe gjithë stafin që kanë qenë në dispozicion
për filmin. Dhe natyrisht edhe pse ajo edhe qendron. Se edhe ajo na krijon kushte. Patjetër po. Patyshim. Faleminderit. Faleminderit edhe një herë. Ndërkohë shkojmë tani pa humbur kohë në një hapësirë publicitare.